Një kantin vere në përmet është një nga agrobizneset që ka përfituar nga skemat mbështetëse të i partë me një vlerë prej rreth 8.5 milion lekëve për blerjen e makinerive dhe pajisjeve. Gjatë vizitës, Ministri i Buqësisë Bledi Çuçi u shpreh se politikat mbështetëse për buqësinë po ndikojnë direkt në zhvillimin e këtij sektori. Bën në arë kohore prej 7-8 vitesh, kjo kantine ka dyfishuar sasinë e prodhimit për të mos folur pasaj edhe për cilësinë duke shkuar duke zgjeruar gjithmonë më tepër tregjet e shitjes. Ka përfituar dy herë nga fondet edhe nga ndihma që jep qeveria, qoftë me skemën kombëtare, qoftë edhe me skemën e IPARD-it. Ju sot sapo keni firmosur kontratën, sepse jeni përfituesi skemës së IPARD-it, pikërisht konsiston në blerjen e pajisjeve për të rritur prodhimin, kapacitetin dhe cilësinë. Çuçi bëri të ditur se ministria që ai drejton po përgatit një ligj të ri për vreshtarinë dhe verën si dhe ndërtimin e kadastrës së vreshtave. Në vendin tonë ushtrojnë aktivitet 45 kantina të prodhimit të verës. Prodhimi vjetori i vreshtarisë në Shqipëri, përfshirë edhe pjergullat, është rreth 190.000 tonë rrush.